Albi Buzali është njëri ndër konkurrentët më të përfolur të këtij edicioni në Përputhen. Një djalë i pashëm dhe i formuar ka gjetur dashurinë jashtë Përputhen, e cila quhet Gjesi. Ai ka vazhduar lidhjen jashtë dhe duket mjaft i lumtur me vajzën e re. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Albi në emision kishte filluar një aventurë me Ketrinën, ku dhe kishin shkëmbyer puthje, por që nuk arritën të vazhdojnë më gjatë, dhe Albi vazhdoi lidhjen jashtë emisionit. Por për Albin sot është një ditë e veçantë. Albi feston ditëlindjen ku i ka mbushur 32 vjeç dhe shihet në krah me të dashurën e tij të re Gjesin. Siç duket ata e kanë festuar së bashku ditëlindjen.